Ekspertë mjek po e shohin të nevojshme imunizimin e fëmijëve mbi 12 vjeç kundër virusit korona. Kjo në mënyrë që të parandalohet përhapja varianteve të reja, sidomos tash kur fëmijët kanë filluar mësimin me prezencë fizike në shkolla. Aktualisht në Kosovë, aplikimi i vaksinës anti-Covid po bëhet vetëm te fëmijët e moshave prej 12 vjeç që kanë sëmundje apo imunitet të kompromituar. Megjithat, autoritetet paralajmërojnë se Komiteti i Vaksinimit ditët në vijim do të marrë një vendim për vaksinimin në mas të këtyre moshave. Tashme ekziston mundësia vaksinimit nga mosha 12 vjet. Mirë po, të dhënat shkencore që i japin CDC, SBA, shtetet e bashkimit Europian, që flasin për të ardhmen për një vaksinim në masa dhe kësaj moshe, janë në shqyrtim nga Komiteti i Vaksinimit të cilën e ka caktuar Ministria e Shëndetësisë. E specialistët deklarojnë se Kosova është vonuar në këtë drejtim. Ata kërkojnë imunizim sa më të shpejt të fëmijëve me vaksinën Pfizer-BioNTech, e cila nuk ka dhënë efekte negative tek këto mosha. BioNTech-u i Pfizer-it ka vërtetuar tek miliona fëmijë që janë vaksinuar me këtë vaksinë në të gjithë botën që është shumë e tolerueshme dhe fëmijët nuk kanë treguar asnjë efekt anësor. Pra fëmijët mbi 12 vjeç prej 6 muajsh tashmë e kanë marrë dritën e jeshile që të vaksinohen me këtë vaksinë. Ndërkohë edhe mjekët pediatër i bashkuan thirrjes që Kosova të nisë vaksinimin e fëmijëve. Mendoj se kanë merrit imunitetin shumë edhe mendoj se kjo ka me qenë rruga për ta menaxhuar mas mirti komplet pandemin edhe të ne edhe në botë, për shkak se ne e kemi pa që prej COVID-19 infekcionit nuk janë të tremashtu të fëmija nuk janë të eliminuar. Vaksinat Pfizer-BioNTech tashmë janë të autorizuara për këdo që nga 12 vjeç e më shumë. Ekipet